Ndron jetë në moshën 78 vjeç këngëtarja e njohur. Këngëtarja Helen Rudi e njohur për hitin I Am Woman ka ndruar jetë në moshën 78 vjeç. Fëmijët e saj, Tracy dhe Jordan, e kanë publikuar lajmin e trisht përmes një postimi në rrjetet sociale. Ajo ishte një nën gjyshe mrekullueshme, zemrat tona janë thyer, por e dim se zëri i saj do të jetojë me ne përgjithmonë, kanë shkruar ata. Artistja me prejardhje nga Australia, një jetë për shumë këngë të njohura. Tri nga këngët e saj kanë zënë vendin e parë në Grammy Awards për artisten me vokalin më të mirë. Kariera e saj ka nisur në moshë të re në Australi dhe fillimisht u njoh si artiste muzikës jazz. Ajo kishte lënë muzikën për një kohë të gjatë sepse mendonte nuk kishte ndikim si dikur.